Po, me tha se Ebu Hurere, do me thonë, ka qenë prej muhadithave më të mëdhej, sa që thua se nëse ka transmitu, dukush e ka transmitu gjithësën e fejës, a është Ebu Hurere. Edhe në habit njërë se Ebu Hurere shumë vone ka pranu islamit, do me thonë, ma vone se tjirë sahabe. Edhe ka thonë, ja Ebu Hurere, qish mundë ti me transmitu qatë shumë hadithe? Ti shumë pak je në islam, a transmiton hadithe si kurse më konë ku me disa vjetë. Njo nuk e kanë ditë duan e pejgamberit alayhis salam edhe dita thot vallahi ju kur hajshni pishni unë rrisha te pejgamberi sa. Ju thot kur shoshni punojshni unë rrisha te prage pejgamberit alayhis salam. Ju kur shkojshni bëshni tregti unë thot te mbajsha barkin unt edhe pritsha te dera kur te dalë pejgamberi sa ta shkojni hadith. A për ata Allahu e ngriti dhe më thon gjysën e fejes thuhet e ka transmetuar Ebu Hurere radhiyallahu anhu edhe thuhet sendet që kanë qenë shtëpi 1/3 e fesë ka transmetuar Aisha radhiyallahu anhu kreç ka lidhë domethënë me martesën e saj domethënë këtë janë transmetuar prej Aishës radhiyallahu anhu.